Dalje. E fshatit, këtu. Mi këtu. Tre pjesë e fshatit, mi këtu. Jo. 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 Ato që e rrështë e një njët, i zetanët, që abë e së të të nënë në nënës! Policia dhe ku ka ndërshkot njëri, që nuk në shohuj, të orë të njëri. Pisto! Nuk dim gjas, nuk e bëjmë në. Në vëzgjedhim dhe poter. Ora, të bëj një pyetje? Zgjedhim këtë të rrështë. Në policia e data 15 korik në pasi për ku i buqetere. Sovroni. Ska nota, herë? Shati. Ka 550. Un i kom qysh parit e mi ka shëtë. Merte ka 2 orë me vumë makinerit kushe qëndroni e apërë ma që në bojdi. Simet ka fillu, simet se patër në të urtë fillimisht. Oshë bo kontrata, deri mund shtator me më sprek të ujtë e fshatit. 15 maj, 15 orë me më sprek është me kontratë. Ta në ndani ujtë, se nuk dur me edit poplin. Poplin jetesën e kam me ujtën që ka pas që është para 500 vjetërsh. Kësë është e drejtë, poplin të po e qojnë vetë gjithësi. Fshati unë? Pa uj, 15 korik, ka regla, gjithmonë ka pas regla. Kurse sët, 15 korik më s'ket uj. Në tërbëre, në farë që zezëre. E kur të bëmë i rëpëna? Aj, ka drejtaj që e dhe ujtaj, hidrocentralisë, e merdekëtaj. I kanë fut tubët në ujtaj që, po më shku me jashem ato tubët, unë qartë kartë të bëmë, dhe më vrasim më punë e madhe, po të pak në shpëtën qërit. Në imi të tharë, na, këtu më kam që imi të majdheshtë, bëjimë të bëtë lafë, pa ujtë. Pse të hajdhonë unë nga centrali, kur unë jam të përplasë me poplin, pse të hajdhonë unë duke pas drejtimin e sajtë, pse të hajdhonë me centralet me ta. Jëmë bo problematikë,
kontrata në shkru në tjetër letra, kontrata kur ka në vejpop të qish në menem prajlë me pas në vejpop të që atë ujtë, edhe në tetor me pas në vejpop të që atë ujtë. Ska të drejt me prenda, nuk i kanë net kontratës kërku. Da si jendi net kontratës që kanë shkujt 15 maj, 15 shtator, jo t'i rajnë 5, jo kështu pa alivit. Gjabëzën nuk bënd me pullë. Presë nuk gjabëzën kur që njujt nëjë për qefin e vetë. Ta nuk nodhin. Centrali poshtër në pa të bënd disa herë nërhyrje, pa gëtë me diosha, në bënd. Kjo simet në kujtumë se ki s'ka të në bërë problematik, kjo të në bërë problematikë më të mëllë. Kina ka qëtë. A myllën, bje automatit rritët, fikën motorat, kur të karikon tubët gjitha, karikon tubët gjitha, ka të karikon e shepri kete, një kur të vinë këtu në fulqet, fulqeti ka marru dhe beli dhe dërsi dhe vjetej. Para 5 ditë që ka shkut, e ka shput, e ka fut të më centrali poshtër, im të karikon baterit. S'na hen pun baterit e tërmërcentralit e me bë karikim baterisht, me nalu ujt e vadic, fut e tërmërcentralit, jem të kariku baterit. Popli në brojt nga gjithë. Për ujt prase, jashtë që e nartë centrali, ka kontrate 15 maj, 15 të tërë, ka 550 vjetë që e ki kanal. Nuk po i japim dumë kësaj pune, si nalet ujt e një tre fshatrëve. Unë e ke kuptoj këtë gjonë, nalë të ujtë me këtë farë vabeset, që kemi morë pleq, plaka, është kanali 6 km dheri atje, ti morë me makina, me zorë, se nuk ka gjelë në rini me shu ujtë, ta shi e këput me intervale, bram, e në shot, jam të ka rejku batarijit, që jam të bon, unë nuk e morë veshtë se qarë bojnë ata, ujtë, fshati, tjetë mshatë, si mas kontratës, se nuk e din fare që kontratë e kanë bon këto, po me sa di unë, o, bon, si mas kërkesës poplit. Ne mërës me dërsh popli, mërës dhe të shkusim. No, nuk dë nalmi deri, sa të nëzgjitët probleme onë. Dë shkene në bashki, bon vaki, dë mledhin kretë poplin me shku me shenë fare, dhe të anëgjenë, se o është fut ujtë, dhe për tuba, në për rene, për poplin së shabë, së shabë kokë fare. Pa ne nuk vi rinia, ka hik rinia, gje, nuk vje ku, tu, duke bon, ta maskaralliqe.